Një aksident automobilistik është regjistruar mbrëmjen e së premtes në autostradën Levan-Vlorë. Një mjet i llojit Benz përgjatë kthimit për në qytetin e Vlorës ka dalë nga rruga. Drejtuesi i automjetit për shkak edhe të shpejtësisë, por edhe të segmentit rrugor të rrëshitshëm, nuk ka mundur dot të mbajë automjetin nën kontroll, duke dalë nga rruga në një kanal anash autostradës së Vlorës. Përgjatë kohës kur ndodhi aksidenti, qyteti i Vlorës, por edhe autostrada u prekën nga rreshje të dendura shiu dhe përpasoj në shumë pjesë të autostradës së Vlorës, ujë në rrugë duke u grumbulluar në shumë pjesë, çka e ktheu këtë segment rrugor në vërtet të rrezikshëm dhe burim aksidenti. Për shkak edhe të lagështisë në rrugë dhe prezencës së ujit, mjeti Benz ka dalë nga autostrada, duke përfunduar në pjesët anësore të saj. Sipas edhe policisë së Vlorës, prej aksidentit në fjalë nuk ka persona të lënduar. Siç mësohet nga burimet e policisë, në momentin e ngjarjes, drejtuesi i automjetit udhëtonte i vetëm në makinë. Fatmirësisht, ky i fundit ja ka dalë që edhe t'ja hedh paq, duke mos pësuar lëndime. Fill mbas aksidentit në fjalë, janë lajmëruar edhe blut e Vlorës, të cilët kanë bëritur në vendngjarje. Gjithashtu, është lajmëruar edhe një karotrec për të bërë të mundur nxjerrjen e Benzit nga kanali anësor ku kishte rënë dhe transportimin e tij drejt qytetit të Vlorës. Efektivët e policisë së Vlorës kanë marrë provat në vendin e vendngjarjes për të bërë të mundur zbardhjen e shkaqeve të aksidentit, por edhe dokumentimin e rastit në fjalë.